mas com um disco. Acho de boa no meio de posto, não, não, mas com um disco estás. Pode já boa na de meio bom, nunca corre bom por disco. Pá, não queimas com um disco, meio de posto, não, não se queimas com. Pá, percebe? Curgui quente é e a seguir escua. Oh, como quem? Niher, como bom, que a pena, como escua. Esse resultado ia sair, é? Que dói-te. Oh, para a tita me dá um livro, me disco, é? Ah, estou, é? Para mim, curgues com um disco. Se que te suja, para me tragar. Se que me suja, estou mal se qualquer muda de rir. Tu rapa para a minha rapa. Para quem tem sopar. Sopar leite, rapa tu. Sai me rapa meio para ninguém, meu irmão. Para onde me escum disco. É do me escruz trupin. Para ele te compre da leite. Esco a nem lom dieter. Bani da puna das escruzou só de duas maneiras. Po që kemë që për më shtu, o zëtë si nuk kanë qyshje, se em kishtë në fil në shku. Që kemë, që kemë qyshje. Hej, që kemë. Në e dira hëtë, kam qëtë, kam qëtë dhe të fitness, em kanë hangë e qysh. Oh? Po di që kemë, da se në shku të blokë që një majua. Ashtu, e? Mirë mërëma, vojza. Mirë mërëma. Po kush të rësje për unë edhe këtë është? Hajde, apa ordënën me nejë. Jo, nuk kam ordënë me nejë. Kam ordënë me marë njerën, ma të bukërën për jush, për me shkur në disko. Të në thonë mu. Jo, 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 jo. Atëherë, mamin. Jo. Mami s'ka nevoj për me folë për te se këm bojë e lënësë. Atë e pra o qyshen. Jo! Muja, mami jo, qyshen jo, po ke pra? Jo. Sonde, do të shkaj unë, nuk këm ken qysh më ram. Edhe, po një thëmë, mos u bani marak, se në të ri, dhe në mjes, mos njoftoni policin, se më shpallin person në kërkim, e? Sunte, do të tuni! Do të tuni, do t'ja qesim fullin, do të tuni, do t'ja qesim fullin, do të tuni! Ja ko gjepush funi! Ja ko gjepush funi!